Nga vitin në vit diferencat e zhvillimit ndërmjet rajoneve sa vjen e thellohen. Tranzicioni fort demografik që po shpopullon me shpejtësi qarqet, mungesa e politikave të zhvillimit rajonal dhe përqendrimi i fondeve që qeverisë qendrore vetëm në disa rajone i ka forcuar edhe më tej diferencat që nga viti 2014 në 2021-shin. Të dhënat e istat që buren nga anketa e buxhetit të familjeve tregojnë se përgjatë 7 viteve shpenzimet e familjeve në rang kombëtar janë rritur me 21.8%. Përgjatë kësaj periudhe nga 12 qarqet e vendit 11 prej tyre patën rritje të ardhurë në niveleve të ndryshme përveç qarkut të lezhës, ku shihet se shpenzimet e familjeve në vlerë neto në vitin 2021 ishin më të ulta se në vitin 2014. Për shembull, shpenzimet mesatare në një familje në qarkun e Lezhës vitin e kaluar ishin 78.163 lekë nga 78.811 lekë që ishin në vitin 2014, ose 0.8% më pak. Përgjithsisht shpenzimet mujore për familjen në qarqet e Kuksit, Dibrës, Lezhës dhe Shkodrës u rritën me ritme më të ulta se mesatare kombëtare. Në krahun tjetër, qarku me ritme më të madhe të shpenzimeve për familjeve gjatë së njëjtës periudhe rezulton Korça me gati 45%. Rajoni Juglindor është shembulli tipik se si politikat rajonale kanë ndikuar në zhvillimin e qëndrueshëm gjithvjetor të turizmit. Në vitin 2021 qarku i Tiranës paraqet shpenzimet mesatare më të lartë mujore për konsum. Një familje në qarkun e Tiranës shpenzon për konsum mesatarisht 99.416 lekë në muaj. Qarqet që paraqesin shpenzimet më të larta mesatare për konsum pas qarkut të Tiranës janë Korça me 83.591 lekë dhe Fieri me 80.752 lekë në muaj për familje. Qarqet me nivel më të ulët të shpenzimeve mesatare mujore për konsum janë qarqet e Kuksit me 71.636 dhe i Dibrës me 72.028 lekë në muaj për familje.